Anija Ever Given me gjatësi 400 metra u bllokua diagonalisht të martën e kaluar në pjesën jugore të kanalit në kushtet e erave të forta duke penguar trafikun në kanal. Pas gërmimit gjatë fundjavës, ekipet e shpëtimit përdorën të hënën anije tërheqëse për të bërë zhbllokimin, duke lëvizur anijen gjigande në një zonë më të gjerë të kanalit. Të paktën 369 anije ishin në pritje për të kaluar, mes tyre 10 anije kontejner si dhe cisterna nafte dhe gazit të lëngshëm, thanë zyrtarët. Ata kanë thënë se trafiku nëpër kanal do të përshpejtohet, por ata shtojnë se mund të duhen 2 deri në 3 ditë për kalimin e të gjitha anijeve që janë aktualisht në pritje. Grupi i transportit Mersk tha se mund të duhen javë ose muaj për të kapërcyer çrregullimet që bllokimi i kanalit shkaktoi në transportin global detar. Kjo ka sjell vonesa të kushtueshme për kompanitë, të cilave u duhet përballen edhe me kufizimet për shkak të koronavirusit. Çmimet e transportit për cisternat e produkteve të naftës gati janë dyfishuar pas bllokimit të anijes Ever Given. Trafiku detar nëpër kanalin e Suezit është rruga më e shkurtër e transportit midis Evropës dhe Azisë.